Hajde, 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 urdhno, urdhno, urdhno. Ah, një me ma, Hajde, hajde, bre, motër, që bre, motër, Hajde, doktorica. që bre, se Ah, më një më, një më, doktorica. Ulu, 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 ulu. Se lama po. Mjera, unë, mjera, po. Kadal, ajshë më s'mi qakond, bre, ajshë, O, s'po maj. Haj se bën ke mujt, ai. Uf, ma që vë madhe në tërvishe. E dreqi, di shka i ki llapet edhe. Qa po më raj, ka shkel traktori a shka? Fal, ajshë. Ma zi, ma zi se traktori, beso Zoti ti që e ka rreria. Shka si? Ai, haj se s'është as e para dhe as e mbrëmta, ndodhin të raste. Ku për neve çfarë dite na e. Ai, a bën tash ta dhojna një infuzion? Infuzion? Po. A, ne po thu i bën mami. Të debe, doktoricë, të debe. Uf, a bën ma qarën, qika jeme. Ti edhe. Uf, uf, Që se uf, ka dole. Hajde që në rregull është, në rregull. Mirë është. Doktoricë, po pse ti vetë ma dha për para na jepshin sistrat. Motrat thuj. Po ky spital privat është, na pun ti bëj vetë, pse me pagu infermierën? Oh, hajr bafshani, hajr bafshani. Zoja ko ka për tona. Ani, mos e lëviz në dorën, mos e lëviz në Ja, ja, dorën. se këtu jam unë. Okej, Ai, hajde se jam bëhet mami. mirë mos tani, kalon shpejt. Lumt goja. Hajr bafsh, doktoricë, faleminderit. Lumshin dur, se na të knaq, inshallah që tash bën ma mirë ti me këto. Po. Që shka po thot doktor, lumzet honja, shka erdhe te ky taksirat, qysh ke puna? O, bre, ajshë. Më tranut kur më thirr. O, faj, di bre motre që të këna tranu, po. A grani bre motra jeme. O, faj, kish zanë gjumi djalin. O, që u pak ma vënë, e ka vënu kafën e sabahit, kësajna. Qyqja tezja për E të bë kjo nervës, e të kur të më ka hi grushta, dhip, e dhip, e dhëp, e dhëp, e dhip. O, fas dhe ti më në alashe. Ku ku e agrani, mëri ku ke? Agrani, agrani aty ke djali nanës. Po, a? Po një ma i ke gruz vetë, s'ka shka ban, grue ka, do të më një mua, Po, fa. qyqja, unë më i zët honja. Tani ti për dhe që she, këm ba para vaktit i zajshëm shtatë mushe, këm ba. Po, jo i leksh sa të Ufa. Ani bërzet hanë se inshallah që të ka përcen që të farë ujin e merë ka dal ka dal e shka të po. Ufa, që nuk e kam sifte, po. Po, Ufa, që si umi po më duket. E pat menin më myt kreta, po, po, jo sifte jo, valla, po ta shka me bo, hajt se mirë ke ka përcy. Që që të uj e merë, të ka përcen. A të shku që ke farsani, bre, ufa. Vallahi, pika, pika, i zët hanë, bët ka Ose pa. të maj ma dorën e i motër, nuk ka koqi dora, ufa. Ja, ja, duhet me majt zët hanë. Oh, as gjysa s'pës ka shkuajshe. Doktorica ka thonë me marrë, s'ki shka bën, e shka po thu me bo, s'ka shku, s'ka shku, shkon, shka me bo. Qysh bre motër shka me ba, po pe ma gjysën. Kon më re? Që ta dhe që U, të faruje. zoti na rujt, pse me pi unë, s'po ta pi hiq, mos më ka re, kë dikush si me pi, jo, vallai, zot. Se më s'po ma pe. S'ta pi. Pa më ki motër, po unë për ty helmin e kish da pije. Po. Për ty e për mjanën e për shabanin e, ufa. Që s'erdhën më pa, heq ata dy s'erdhën më pa. Ufa. Që ashtu që, mirë e ki valla, nuk erdhën, po vinë na shta. As agrani, ufa. Agrani? Po. U, mëri, motra jeme merë keq me thonë, se agrani në spital është. O, ka ka nisë më më pa, djali nanës, se na ludhës me blira, i se me hangër, s'më vje dur tha i korë. Jo, valla, zot hane, merë keq në fillim me të kallzu, se ai është në spital, po, Po, po në shok sub. shka? Edhe ta pas ka rria, oh.